instruktore yoga face. Jogën e fytyrës. Jogën e fytyrës. Është një lloj forme meditimi? Është një formë, është një lloj forme meditimi, po më shumë do thoja është një më shumë formë që ti mediton duke i dhënë rëndësi kujdesit ndaj vetes dhe dashurisë ndaj vetes, që janë dy elementë shumë të rëndësishëm mendoj. Me një mision të gjithësisht, edhe meditojmë përmendjet, po edhe ishim rrudhat. Po sepse në fakt face yoga ka diçka, domethënë, jo vetëm të bën ti punon me muskulaturën e fytyrës që redukton rrudhat etj., po pjesa më e rëndësishme për mua personalisht, po që unë ndjej edhe të gjitha kursantët apo studentet e mia, është që ata ndihen shumë mirë. Dhe kush të bën të ndihesh mirë, sepse kjo dhe kjo është një eksperiencë e kaluar nga unë, edhe unë nuk arrija ta kuptoja dot kur kam dëgjuar në fillim që face yoga të bën të ndihesh shumë mirë, të bën të ndihesh shumë pozitive. Unë merrja si çdo gjë që kemi bërë në jetë, s'kemi bërë pak kurse në jetë. Në momentin që ti i jep kujdes vetes, sikur disa minuta në ditë, 10 minuta në ditë, është një proces shumë qetësus, është një proces ku ti je e fokusuar tërësisht te vetja, pavarësisht se shumë pak minuta, dhe ti ndihesh tërësisht mirë me veten, shumë pozitive, sepse ti ke bërë diçka të mirë vetes. Dhe kjo gjë, gjën më të bukur e ka, sepse ti këtë e reflekton te fëmijët, te bashkëshorti, te kolegët, pra bësh një njeri më pozitiv, po thua. Sigurisht bësh shumë më pozitiv, dhe kjo është, nuk është thjesht për tu arritur, të ndihesh më mirë. Pa tjetër, po këtë duan të gjithë në fundit. Ky është objektivi të gjithë, të ndihen sa më mirë me veten dhe me të tjerët. Blejmë të shtrenjta, bëjmë pushime të shtrenjta, etj. Për të ndjerë mirë. Edukimi është i gabuar. Po, dhe kjo gjë të bën, do të thonë, të merresh me veten, në çfarë do lloj mënyre, qoftë edhe me meditim, qoftë me face yoga, qoftë duke bërë diçka tjetër, s'ka rëndësi. Boll që ti i kushton kujdes dhe rëndësi vetes dhe dashuri vetes, të bën të ndihesh shumë mirë. Të bën të ndihesh shumë mirë. Edhe ju e keni qasin pak të, domethënë që të bën habi, sepse deri dje le të themi, nuk e di sa vite më parë, natyrisht keni patur një profesion të caktuar. I kam të dyja erë. Vazhdon edhe profesioni, nuk është se lënë më njëan. Jo, dua të them që pati një shift në kuptimin që tani e fokusuar shumë i madh, pra një ndryshim shumë i madh, fokusuar tashmë komplet te face yoga, të cilin e ke shndruar dhe në profesion. Po, e kam shndruar në profesion sepse ka edhe një gjë. Face yoga, po e diskutonim vetë këtu përpara se të hynim. Vërtet mua më ndryshoi fytyrën. Sepse kam 3 vjet që normalisht stërviten, sikur se njerëzit shkojnë palestër, që stërviten për trupin dhe kanë një trup shumë të bukur për 3 vjet, sigurisht edhe fytyra që është më e vogël, domethënë me muskuj të vegjël, të stërvitesh për 3 vjet normalisht që nuk diskutohet që ti ke përmirësim, se ato janë muskuj, nuk kërkon asgjë tjetër. Por më e rëndësishmja për mua është që mua më ka ndryshuar jetën, sepse më ka bërë që të jem përballë njerëzve ku ne shkëmbejmë, japim dhe marim energji. Unë ndihem të mërësisht mirë kur ato gratë të cilat vinë, apo dhe vajzat që vinë kursin tim, ndihen mirë dhe ma shprejnë, gjë që në jetën tonë sot shoqërore është shumë e rrallë që njerëzit të shprejnë mirë njohje. Ha për ha akoma, janë disa. Do doja. Ja, bën për shumë gjëgjit, ja bën face yoga. Me pak zorë, se nuk përqëndrohet shumë, dhe unë jam shumë i mirë, nuk kam nevoj, po hera herës po. Kur mësusja ime japoneze, e ka atakuar sigurisht online, Rezarin, dhe i kam thënë që është gazetar, dhe ajo e tha, pa tjetër, ti duhet bësh këto shtrim për qafën dhe këto, dhe ti ke për të parë se sa mirë do dukesh. Po ai thotë që ditë mirë, ai është pozitiv, ka lindur pozitiv xhaxhiu, nuk e qitua. Por që, shika, unë do me thëmë, për mua kjo është shumë e rëndësishme, sot të bësh diçka dhe të ndihesh mirë, të regon që gjithë që një ajote, dhe reflektimi që ti bën tek të tjerët është mërësish pozitiv dhe ta letëson jetën. Ta bën më të bukur. Megjithse nuk e kemi shumë të thjesht.